قال الله تبارك وتعالى واعلموا ان الله يعلم ما في انفسكم ديني سا الله ادين شكا كون وتوتت ايوبه فاحذروا رويوني بريتي رويوني لكني كويديس بريتي سمورويت نيريو كور ادين سا ديكوش تيتر اديت شكا بون كي بري كريمه ده ظلومه ده مكاتبه apo me dit dikush se ti çka ki në brendin tane i shërujt për ati e Allahu Gjellewala kejt lëvizet e tua i din çka i të menu, keq mirë, çka i të bo kejt i din, anda ka thonë fahdheru, rujuni sepse Allahu Gjellewala i din te bareke wa taala wa alamu enne Allahe ghafur në halim dhe dijeni se Allahu Gjellewala që ghafur halim. Interesant se Allahu Gjellewala kër e ka përmen fahdheru rujuni, e ka përmen pasaj ghafur, fales dhe rahim, i but, i mëshirëshëm të bareke, wa ta'ala. Pse? Pse i but? Qëfar ndërlidhshmëri e ka rujuni, sa jesh e diçak i mrejna, dhe jesh ghafur halim, edhe i mëshirëshëm. Aj prej mëshirës e ti stanëzjerë të njerëz e qëka ki ti mrejna dhe psa jedi. Apo, vesh a jedi. Ti edhe a jedini, qëka ki mrejna. Qa ki bau prej gjonave, qka i divi që Allahu Gjellu wa Ala, dhe Allahu të mbulon, si të tir, mbulu e si absolut, të bareke, wa ta'ala, gafur, s'ta shfaq, Allahu me t'i shfaq këtë cenët, këtë krimët, qka, andaj dita e gjikimi, qka që uët, jo me t'u bles saraj, ditën kër shfaqen të kësijat, e mrençme, e njeri ju munohet mi mlu, s'mlohen, munohet mi mlu, s'mlohen, se Allahu t'ashi shfaq këtë, komplet, ajde. Keçka, çdo i mirë që ka kon të njerëzit, asa kon në realitet, shfaqur. Çdo zullumqar, i cili është mbulu me petkun e viktimizimit, ta është del atje. A me disa djetarë kanë thanë, se dita e gjikimit është bo për atët e cilat se kanë artin e viktimizimit. Shumë njerëz të thjesht, të vëbekt, miskina, të dobet, s'kan goj, s'kan art të të folurit, zdin me që njës fjallë, qka zdin me mbrojt vetë vetër, sigur që ndovë. E qka dita e gjikimit është për ata. Sa i cili ka goj dhe di me folë, qka e mbron vetë vetën për këto. E ban zullumin e ti, sigur më kam pafajci, subhanallah. Sigur ajo është ma i lami. Hama ditën e gjikimit kjo mërë fun. Tash Allahun të e bare kjo, o tale ki për parë. Hajde, bandin akri. O jem kurune, o jem kurullahu, Allahu, khairul me kirin, ti nëzirë kitë komplet. Të e bare kjo. Du të burujt për ditën e gjikimit, jo ditën e sotit. Amba pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë, ju vini te unë muxhiku. Sahabë ju ka thënë, ju vini të unë më gjiku. Leale ba'dakum el hanemi mba'd. Ndoshta njoni për juve, di me folë ma mirë. Ha, di me folë ma mirë. Ska thona ma fajtor, apo ma i drejtë. Di me folë ma mirë. Fe eqdi leh, e unë gjikoj për ta. Pse? Subhanallah, gojën e ka. Qa shto që ti, thu, kja është, kja është i pa fajshmi dhe kja i fajshmi. Andaj për nga nësëm ka thënë, nëse gjikoj pa drejtësishtë, duke u bazu në gojën e tina, ka thënë mëstamore, se ditën e gjikimit unë së në mbroj pastaj. Mëstamore, qka? Andaj, dita e gjikimit është për njësë qka zdinë në mbrojt vetë vetën me gojë. Ama, jo me tubële sërajrë, ditën kër Allah u gjellohale i nëzirë të gjitha, atare mirën në logarim me drejtsin absolute, a i cilje ka vendosë mizanin bil qistë.